Gjegjaj, pra? Pra, Gjegjaj, po? Babaj ishte gjithashtu i angazhuar në luft, por nuk ishte në pozicione, po? Dhe më thënë të larta, dhe u doq dhe u detyrua që bashkëshortja e babaj tim ishte i martuar, me gjithë dy fëmi, me djalin dhe me vajzen, u larguan, do thënë, nga shpia dhe fillimisht u strehuan në njësi punë shpellej, ikën disa, edhe disa njerës që ishin rreth shpis. Dhe aty morën mbrojtje plemoni dhe babaj tim ju shua familja. Wow. Edhe në fakt, kur u martua me maman time, babi ishte, do thënë, i donte shumë fëmijët. Për shkak të fatkeqësisë që kishte ndodhur në familjen e kishte ha biles vajza, vajza i ka vdekur në dorë, ishte fëmijë e vogël, 4 vjeç, atëherë s'kishte në kornë, ku kishte mjekime e kështu, por megjithatë ai kishte gjetur penicilin, i bën penicilinën dhe i dha reaksion dhe i iku nga duart. Kështu që kishte psuar një traumë të madhe dhe ashtu. Por edhe pse, do më thonë, ishe këshu një mardhënje njerëzit dhe me thënë të drejtën nuk e di dhe njerëzit e nënës time, sepse bëbaj tim ndërkoj kështë të vdekur dhe i jati dhe e jëma. Edhe nuk e di, do më thënë, familja ishte familje me emër, edhe ata i adhan vajzën, si thua së martua me një njeri që vinde nga Franca, kështë ndënjur 13 vjetë në Francë. Babi ishte një njeri që, dhe më thënë, kemi qënë fatlum, dhe më thënë, ne kemi qënë 6 fëmi, sepse babi donë të samë shumë fëmi. Dhe ishte shumë i kujdeshëm për fëmit, shumë i kujdeshëm. Rallë, burat e ati brezi, kujdeseshin ashtu për gruan edhe për fëmit. Edhe si babi edhe Gjegjaj, biles, kujtoj që është kultura franceze. I përgujonin ndonjëherë që i mbanin palto grave. Edhe do të thon dikush e ka shkruar është në një libër që për Gjegjajin që po ju keni jetuar, ku keni jetuar se? Gjithaj un kam jetuar deri në 13 vjeç në Tepelen. Në Tepelen në qytet. Po, në Tepelen. Ne kishim dy shtëpi të mëdha në Tepelen që na i mori shteti siç ti menin atëherë, njërën e bën gjykat, tjetrën e morën për shëndetësi, në lanë ne vetëm 3 dhoma tek shtëpia tjetër. Po. Dhe tek ato 3 dhoma kemi ndënjur. Derisa un mbarova 7 vjeçaren, sepse atëherë ishte e bërë 7 vjeçaren e bërë në Tepelen. Ishim 7 vjeçare. Si quhej shkolla në Tepelen? Ne u kthyem. Kujtohet? Shkolla tash i ka emrin Abas Sheu, ka emrin pse është edhe shkolla mesme, ka emrin e Gjegjajit tim, po. Por në atë kohë, në fakt, familja fillimisht ishte në Tiranë. Familja, po me qënë se Gjegjaj tjetër, ky që ishte vinte nga Italia, jo heroj, u arrestua për politikë. U, që një familje komandanti, e që di kam antipike shqiptare kjo. Do me thënë, unë jam rritur mes dy kulturave. Nga njëra anë, një Gjegjaj burgosur politikë, më vonë ju arrestua dhe djali, dhe nga anë tjetër, një Gjegjaj heroj popullit, po edhe antari Partisë Komuniste Franceze që 24. Sa historisi këto kemi në galeri? Dhe ishte buqu me nga këta, me kulturit. Në kone zogut gjithashtu dhe i dënuar nuk ka rëndësi. Dhe me thënë, kanë shumë rëndësi, por nuk kemi ko për e qartë. Po, dhe me thënë, jam rritur në i farë mënyre mes dy kulturave. Dhe kur ndonjëherë, më pyesnin që ti e majta se nuk je shumë agresive, ndaj këtyre... Unë kam, du më thënë, jam rritur mes këtyre dy kulturave, dy qasje, dhe bëbajim, kur ne kemi ndë njërë Tepelen, në që fëse do pyesës nga ta që kanë qenë në burgu në Tepelenës, apo të internuar Tepelenës, ata kanë pasur një dertë hapur në shpin tonë. Du më thënë, ka qenë një burë, du më thënë, me... Shumë histori interesant. Këshu që pastaj u këthu edhe arsua që ndë një atërën Tepelen, tha që në bas vlajt e kam radhën unë, sepse i e pëta dhe në qigojës. Po pastaj u këthu e sepse i tha unë nuk kam të drejt që ti mbaj edhe fëmit e mi këtu në Tepelen. Në thënë e bylla vetë nuk kam të drejt. Kështu që... U transferuat në Tiranë. Unë i ka 13 vjeç, i ka pak më për para, edhe pastaj erdhën dhe ata. I kam për para se mbarova 7 vjeçaren, edhe duhet të filloja shkollën. Ku e fillove shkollën e mesme? Në Vlorë e fillova. Shkove në Vlorë, ke familjarë të tjerë? Edhe pastaj do... Nuk e dija që do shkoj edhe nëse në Vlorë.